Një tjetër çështje që u dërguan gjykatën kushtetuese për Albulin Haxhiu tash, ka lidhur me mosqëndrimin e deputetëve në sallë. A ka bazë juridike kjo çështje dhe a ka pasur ndonjë precedent më herët që me trajtu këtë rast? Në një anë po interpretohet që kjo mundet me qenë shumë e rrezikshme, për shkak se e krijon një situatë ku tani çdo vendim e obligon kuvendin që me kanë edhe lista sërbska dhe me kanë këtë njerëzia, për ndryshe na nuk mundna me dalë prej kësaj situate, ose nëse me zgjidh president. Çka pret prej kësaj? A shqyrton që të rast gjykata kushtetuese dhe a ka mundësi që ndoshta me i obligu në ato që po thirrën në një interpretim të mëhershëm që me i obligu deputet me nejë në sallë? Është debatu shumë me këtë detyrimin e deputetit për të qëndruar në sallë apo për të marrë pjesë në votim. Prap janë dilema kushtetuese që kanë të bëjnë me mandatin e deputetit, ku deputeti është i lirë të vendos vetë. Tani gjykata në të kaluarën është e vërtetë që i ka detyruar, sidomos e ka riforcue këtë në rastin e konstituimit të kuvendit me 2 vendime. Ka qenë brutalisht e qartë që deputetët duhet hyjnë në sallë, duhet votojnë pro, kundër apo abstenim. Por kjo ishte në kontekstin e konstituimit të kuvendit. Dhe aty mirë ka bë, sepse për të konstituuar kuvendi duhen disa veprime që të marrë formë juridike. Pra, shkon zgjedhje është me vetë konstituim, me veprimet e tyre bashkarisht duhet bëjnë betimin dhe t'i themelojnë organet e veta që t'jetë kuvendi funksional. Kjo i bie sikur kur t'lind fëmia, fakti është që ka lind. Po për me t'i jep subjektivitet juridik duhet me shku me regjistruar. Me morë certifikat lindjes, pastaj një pasaport që me mujt me veprue, që me mujt me udhtue. Pra, është një dokument pastaj që ka forcë juridike. Tani qyshe edukante, qyshe trajtoj, qyshe rrit është po duhet ai dokument. Tash edhe kuvendi, kur shkon zgjedhje, për mu vetë konstitue është një vetë regjistrim. Pra që duhet mu kriju organet. Dhe në këtë frym, gjykata kushtetuese ka thonë, patjetër ju duhet të regjistroheni duke vetë funksionalizue dhe për këtë qëllim ka bë përjashtim dhe ka thonë, deputetët janë detyruar me qenë sallë, të pranishëm që të gjithë, me votue pro kundër dhe abstenim për kryetarin, nën kryetarin, për organet dhe të funksionalizohet. Dhe ka bë shumë mirë që katërcipërisht e ka spjeguar detyrimin e deputetit me shku në sallë dhe me votue, me marrë pjesë në votim që të funksionalizohet kuvendi. Për ndryshe do të him në kaos të tmerrshëm, kapriços që e shkatrojmë të vend. Prap me mungesë të kulturës politike. Për ty është e qartë që kjo interpretim nuk lidhet me mos pjesëmarrjen e deputetëve të opozitës. Në interpretimin tim dhe mendimin tim nuk ka të bëjë me ato. Megjithatë, janë edhe disa vendime të mëhershme të gjykatës kushtetuese që i ka detyruar deputetët apo ka detyruar procedurën kur e ka shpjeguar si duhet arrihet 80 vota për zgjedhjen e presidentit. Dhe aty i ka detyruar që të jenë të pranishëm. Tani kanë ngel disa dilema që gjykata kushtetuese më sot nesër duhet t'i sqarojë.